Nga policia e shtetit. Pasi ikën, pasi ikën protestuesit, vjen policia e shtetit. Dhe direkt tani, direkt tani. Kujdes se ka njerëz brenda. Shikoni, shikoni ça po ndodh, shikoni, Serbi, erdhi Serbi, erdhi Serbi këtu, erdhi Serbi këtu. Çoje djalin, çoje djalin, çoje djalin, çoje, çoje. Çoje thash more, çoje djalin more, çoje more ti, çoje djalin, çoje more, çoje se nuk ke shanse ta marrësh. Nuk e shoqëron dot o burrë, po ik tani. Ik bravo. Ik. Olla ik ti. Në personal, jo. O plera, o serb. Shikoni, shikoni bomblat e gazit, shikoni bomblat e gazit. Bomblat e gazit janë mbushura me gaz. Ato bombla janë me gaz, mund t'ju shpërthejnë. O idiot! Ndali more se janë bomblat me gaz. Do na vrisni të gjithëve. Qa po bon, bre? Kordon këtu! Kordon këtu, kordon! Kordon këtu! Kordon! Shefi mos. Ore janë trotuar olla. Ore janë trotuar, s'po të flet. Është shtetas amerikan ai vjet. Jam gazetar, s'm pre, jam gazetar. Jam gazetar, wow. Është I po ram gazetar. bëj. Jesu Ta jap unë bexhën, ta nxjerr nga xhepi. Do bexhën. Po. Hajde, hajde. Hajde, hajde. Është shtetas amerikan ai më. Dakor, dakor. Do të vi Trumpi me helikopter. Ju jeni punëtori! Ju jeni maskare! Gra dhe fëmijë, gra dhe fëmijë. Zoti Dhe dënimi i Zotit s'ka për të menduar, dhe juve, bashkë me tradhtarët, bashkë me të keqen. Ku ku është ai shefi? Ku është ai shefi? Ku është? O shef, e, shiko mua këtu, më dëgjo pak. Ati civilit që kërkon bexhën time të veshi uniformë, pastaj ta kërkoj. Lutem. Dakor? S'më lejon mua i të filmoj kur dhunoni njerëzit ju. S'keni turp ju. Apo, kishe mall, kishe mall për kamerë. Iqi civila që këte, iqi civila. Urgjent, iqi civila. Keni marrë vesh, keni marrë. Iqi civilat më. Visi të lutem, visi, visi të lutem. Visi të lutem. Visi të lutem, Hajde more mblidhi këta di çaj ke këta di. Wow. Hajde më mblidhi këta di, si çau po i dhunë tema. Se lat na more, turp. Turp i Zotit, më shikoj. Mos me dorë, qet, qet, mos me dorë. Qet, mos me dorë. Mos e prek me dorë. Mos me dorë. Mos provokoni, mos provokoni kot. Mos provokoni, qa bën? Polici kriminale, jeni të poshtër. Ja dhe kriminela në uniformë. Patronazhist, ja ku e ke. O tiku! O grupi, te vendi jon, te vendi jon. Veriot. Ikim për zë Krimi me uniform. Zoti madh, zoti madh, diktaturë. 300 polica për të prishur dy çadra. Shikoj. Turp, turp. Qa mëri aty? Është turp. A ke vlla? O turi. Ku e ke vlla? Në emigrim e ke? O turi. Turpe që mëri aty. Ndihmo pak, o vlla. Ju vraftë zoti, o kriminal. Jepja ka ujë, jepja ujë. Nuk u bën nami. Mbaruar. Turp të keni. O, Zagarke, e Dilan. Hajde, hajde pa. Ju vraftë zoti, ju ma goftë Allahu, o maskara, o dy të tre djem. Mero, s'ka gjë. Që që të që të kam bërë, të kanë shqyër komplet. S'ka gjë. Mbajta gysin, se mbajta do të gysin. Ka marrë Edin, ka marrë një djalë tjetër, ka marrë Edin Ertin. Qa thu? Janë 3-4 djem që Morë Berti që kishte qenë motor, normal që do i merrni. Po, Turi! Turi! Pista njoza, largo! Ku është Rigerti? Qa jam, me gjak? marrë, i me push. Prit. Jemi Foli Edonës të vi Kush Edona? Edona! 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 Hajde Edona! Edona! Vise. Si ma ato bomblat e gazit aty? Ça morën? Bomblat e gazit ja të shpërthenin ne. I morën? Jo, më i hodhën kështu. Morën dhe plazmasin. Kjo ishte vandalizëm që ka. Hajde, futu live, o Rigert. Sorry. Hajde, Rigert. Hajde, Rigert, futu live. Dale i çik tani. Ka gjë. Ta zgjidhim, po prit. Hajde, jo. Hajde, afroni pak. Hajde. Hajde këtej. Po Andi ku është? Edhe Andi kanë marrë. Ha? Edhe Andi e morën. Hajde, Sajmir, hajde. Dale të... Përshëndetje. Ja, shikoj, shikoj. Ja fytyra me kokë. Maskarenja. Zoti u afatu të maskare. Edi Rama o hajdut, o hajdut, o hajdut. Edi Rama o hajdut, o hajdut, o hajdut. Edi Rama o hajdut, o hajdut, o hajdut. Edi Rama kriminel, kriminel, kriminel. Edi Rama kriminel, kriminel, kriminel. Televizorat e mëdhenj si kanë në Shqipëri. Ku janë ata? Se ku po vrahen njerëz, po masakrohen, po përdhunohen. Ku janë? Vëllezër, motra. Këtu nga sheshi, këtu nga sheshi, pasi sot u lemerisën nga që u shtua numri i qytetarëve, dërguan dhjetra banditë për të marrë zvarrë njerëzit, duke keqpërdorur ligjin dhe uniformën e policisë, shkatërruan kampin, shkatërruan çadrat, kanë shoqëruar, arrestuar një pjesë prej nesh, na kanë çarë, na kanë dëmtuar, sepse ne nuk po pranojmë të ulim zërin përballë hajdutërisë dhe regjimit të Edi Ramës. Edi Rama është një hajdut dhe këtë nuk e zhbën dot me dhunën që përdor. Madurua i Ballkanit i ka orët dhe ditët e numëruara dhe populli do ta tërheqë zvarrë, zvarrë do ta tërheqë atë që guxon që merr bijtë e këtij vendi zvarrë. Dhe çdo punonjës policie që keqpërdor urdhrat e Edi Ramës, një ditë do të përgjigjet. Kushdo? Ata që vijnë këtu dhe marrin zvarrë, vajza, burra, gra, emigrantë, që janë këtu me dinjitet, nuk kemi thyer një lule ne, nuk kemi dëmtuar asnjë gjë. Nuk na kanë lënë të vendosim çadra dhe të shkatërrojnë, tregova një çik. Të shkatërrojnë në këtë mënyrë çdo gjë. Urdhëro çka kanë bërë. Urdhëro këtu. Ja. Hajde shikoni me mua. Urdhëro çfarë kanë bërë. Ja Millosheviçi i Ballkanit. Pse? Se ne protestojmë të lirë. Ja ça ka këtu. Hajde shikojni. Ja çfarë ka këtu. Ja urdhoni. Ja rrobat, batanijet. Ja. Shiko bomblat të cilat i kanë hedhë kështu. Hajde shikojni këtu tani. Shikojni këtu si i kanë prish. Urdho. Urdho çfarë kanë bërë. Urdho ujin. Urdho. Ja. Ja urdhoni. Ja. Ja ça kanë bërë këta që me krimin ulin zërin. Dhe ata punonjës policie që keqpërdorin shtetin, ta dinë që një ditë do të përgjigjen. Sepse ata nuk janë punonjës policie, janë banditë, janë me bombla këto. Ja. Ja. Mund të shpërthenin këto. Këto mund të shpërthenin. Isha shpërthejnë. Po kupton? Këta banditë që kanë vesh uniformë policie dhe kanë marrë peng gjithë policinë. Ata shefat e vet, një ditë do të përgjigjen. Kanë marrë bomblat e gazit këtu, i hodhën mund të kishin shpërthyer. Mund na kishin vrarë ne këta. Urdhro ja. Do thoni ju çfarë është? Është modeli i regjimit të Edi Ramës, që nuk të lë të thuash mendimin e vet dhe t'i thuash na ke vjedh. Edi Rama o hajdut, o hajdut, o hajdut. Edi Rama o hajdut, o Dhe mediat kombëtare, Top Channel e me radhë, që nuk lënë më lajm pa bërë kur bën ndonjëri ndonjë gjë kështu, të jashtëzakonshme, nuk vijnë këtu kur fëmijët e këtij vendi hiqen zvarrë pse bërtasin kundër Edi Ramës. Të vijnë këtu live të gjithë dhe të dëshmojnë dhunën që përdor regjimi. Dhe qytetarët që na dëgjojnë, kjo nuk është një betejë vetëm e jona, është dhe e juaja. Se kur e marrin këtu qytetarin zvarrë, imagjinoni çfarë ju bëjnë ju në zyra, fëmijëve tuaj, grave tuaja, motrat tuaja, prindërve tuaj. Ja këta, banditë, që pasi vjedhin, blejnë votën, dhe me votën e vjedhur, shiko ça bëjnë, urdhro. Pse? Sepse ne që duam të hyjmë në Europë, nuk kemi drejt të protestojmë. Ja urdhro. Urdhro, ky qe kampi këtu që e prishën dhe kujtojnë se do na ndalin prap këtu do e bëjmë. Prap këtu do e bëjmë. Nuk ikim. Nuk ikim. Le të më marrin zvarrë, le të na vrasin. Një ditë si luan dhe jo një mijë ditë si dele. Këtu do rrim. Edi Rama o hajdut. Edi Rama o hajdut. Ja urdhro ça kam. Ja urdhro. Pse se ne flasim? Pse se ky do të dëgjojë vetëm duartrokitje, vetëm t'i thonë lideri global sa mirë je, je hajdut zotri. Ke vjedh zotri, do përgjigjesh zotri. Ke lënë pa ilaçe kancerin aty në spitale. Ke vjedh gjyshrit tanë, familjet tona, nënat tona, baballarët tonë, pronat tona, je hajdut. Dhe na dhunon. Kjo është e vërteta. Ja urdhro ç'kanë bërë. Urdhro, hajde edhe njëherë tregova njerëzve. Urdhro çfarë kanë bërë. Çfarë rreziku kish kjo kartoni? Ne nuk donim të mbanim karton, donim çadra normale. Siç i mbante Edi Rama kur qe në opozitë. Ja urdhro. I hoqën këto. Urdhro. Urdhro, urdhro këtu. Urdhro. Ja. Ja mo ça bënë. Hoqën plasmasin, i bëj thirrje, ndiq këtu regji. I bëj thirrje çdo qytetari që solidarizohet me këtë protestë. Na duhet plasmas i madh nga ai i serave, i gjatë nja 20 metra, i gjerë mundësisht 10 metra, sa të jetë, të na e sillni që të mbulohemi sot se ka shi edhe është ftohtë sërisht. I bëj thirrje atyre që kanë karrige, të na sjellin 100 karrige këtu, meqenëse na prishën 50-60, 100 karrige. I ftoj, i bëj thirrje atyre që kanë mundësi, hajde regjia, të na sjellin Ngrohëse, nga këto të gazit. Ja Edi Rama çfarë bëri këtu hajduti. Hajduti që pasi vodhi 50 milion euro me Belinda Ballukun, kërkon që ne të heshtim. Kërkojmë tani nga njerëzit të na sjellin nga këto ngrohëset. Nga këto, se është ftohtë sot. Ta ringremë kampin këtu. Nuk ikim këtej. Këtu do rrim. Nuk ikim. Sot edhe më shumë. S'ka. Ky është mësuar me servilat që i blen. Nuk ka. Ne jemi kokë shkëmb. Këtu o do na marrë jetën, o këtu, hajduti. Me dhunë do na ik, nuk na ik dot me dhunë. Pe me nej edhe më shumë këtu, edhe mos më hik kurrë. Kështu që ju ftoj, e regjia, ju ftoj, na duhen 100 karrige, na duhet karton, na duhet plasmas 20 metra e gjatë me 10 metra e gjerë, nga ai trashi i miri, na duhen ngrohëse për natën, nga këto të bomblave, që na i prishën banditët, shiko ça bënë, urdhro e kanë thyer dhe karrigen këtu, tavolinën, ja, ja mo këto ishin gjërat e jashtëzakonshme, Shik me bombla këtu, ja urdhro. Shi si është shkëputur kjo. Shyqyr që i kishim mbyllur ne, urdhro. Ja. I kishim mbyllur ne për të marrë masat. Ja banditët ça bënë. A ka prokurorin këtë vend? Ja, hajde këtu. Ja ky. Ja. Ky 33000 euro. 33000 euro një shishe verë ky. Ky me banditët e vet do që ne mos flasim. Që nëna dhe baballarët tonë të vuajnë Dhe ky të pi verë 33.000 euro. Dhe ne të heshtim, ose të ikim nga ky vend. Ky plehrë. Inshallah pi fshelmi, inshallah, o zot. Që vjen e dërgon banditët. Që pasi nuk bleu dot dhe nuk na joshi dot, tani do të na mbyll zërin. Ky, ja urdhro ça ka bërë. Kujdes, çuna, kujdes, kujdes. Ja ky. Ky hajduti, ja ku e keni aty. Ja ky. I dhemb kjo protestë, shumë. I dhemb se nuk ka këtu pazare. S'ka këtu. S'është mësuar ky të rri me, me qëndrestar. Ça? Ça ka? Dale, Edona! Edona! Mere Edona. Edona, ha? Edona! Edona! Hajde. Lërë qetë dhe ti! Jo, lërë qetë! Kanë marrë një ushtarak, more, që ka fol ditë e natë për këta, për surratit tuj ka fol ditë natë Ergys Llanaj, e ju i tërhiqni zvarrë, Hajde këtej. si u vjen zor. Kalo këtej, lere. Ec këtej, eci këtej, vazhdoni. Ikim atje, le. Lere, e janë me, hajde këtej. Ikim këtej, ikim këtej. Rimi, Rimi, këtej. Ecim, ecim këtej. Hajde këtej, s'ka gjë. S'ka gjë, ecim këtej. Hajde. Merrni, merrni këta, merrni këta që u vjedhin kështu. Merrni Belindën kështu, Belindën, se Belinda ua fut juve. Belindën, ec këtej. Nuk doni mua juve që u dua dhe u respektoj si djalë ish polici. Doni këta Belindën. Belindën doni. Hajde këtej. Doni atë që u vjen me molotov. S'ka gjë. Fal. Dili këtej, eci këtej, s'ka gjë. Lere, doni molotovin. Keni marrë sot një oficer që është doktor shkencash Ergys Llanaj. 18 vite oficer policie. E keni marrë se do Belinda Balluku. Belinda Balluku. Hajdutja. Hajdutja. E kuptoni mër ça bëhet mër. Rrimë në nënshtrimin e Ergys Agasit. Një një, një bytheci që nënshtron gjithë policinë. Nuk doni mua ju, doni ata. Ça të kaloj, ku të vete? Po të lutem ty. Po na merrni gjithë more, çfarë për çfarë na merrni gjithë more. Ta mbyllim këtë muhabet. Prekni në gota, ta Hajde, s'ka gjë. Policia jeve me kredit në bankë, ore. Kë ruan, hajduti i ruan. Ku i ke fëmijët, more? Ec, futu anë. Na ndike si këta. Qytetarë, mër pisa, ka për t'ju ardhë fundi shumë shpejt. Shpirti na Ikni tani, hajdeni me mua, me mua, me mua, me mua, ec. Me mua, lere. Me mua. Ky, o, o, disi. Me mua të gjithë, hajde U këtej. bë Bangladeshi shqiptare, ne u bëm afrikan. Nuk shpëton dot Belinda. Ta dini, as ky. Ua thot Adriatik Lapaj. Dhe ju e dini që unë e di, se s'jam kot këtu. Ky do vej te vendi, mbajeni mend që u them. Ruani veten. Kaq u them, ruani veten se ky e ka marrë rrugën. Do më kujtoni. Pa të ky ka i burrni ky, po ti s'ka i burrni. Ec. Po ti zotni po ecën. Shumë i keq me kalam, nuk e di a ke fëmijë. Zoti t'rujt. T'rujt zoti ty. Ik. Belindën nuk e ruani dot. As e di. Ik. Zhoni. Ec si aty. Le. Po lere o ikën. A do ikësh tani të na... Po iko zotri na lër dhe ti tani. Do na lësh tani se... Ecni, këtej, ecni. Grupi shqiptarëve, tradhtarë, tradhtarë. Ec. Ec Andi, ec. Kë? Jo, jo, hajde. Hajde, ec. Vasil! Hajde ti. Lere, kaloni këtej, ecni. O, zot. Ec. Hajde, hajde këtej, bua, ec, s'ka gjë. Ec, s'ka gjë. Po, kush e taklej? Edhe Edin, ec para, ec. Po, po, ça të them? Ta të pyet Juri mami, ça t'i them? Mos bërtit, ec para. Ai do të se bëllë. Me profesor Visin edhe Eltonin të venë këmëse. Eltonin e mora e njoftova, po shkon profesor Visin nuk e hap. Po merre sa ta hap. Merr Dorinën të venë komisariat. Dorinën. Hajde. Hajde. Hajde, uluni këtu tani, s'ka gjë, rregulloni kampin, hajde ta rregullojmë sa të mundemi. Hajde ta rregullojmë sa të mundemi. Hajde, mos u mërzitni, hajde ta rregullojmë sa mundemi, rregullojeni, hajde. Këtu do rrim. Le të vinë të dhunojnë. Paketojni sa mund, hajde paketojni album, sa të mund. Edhe Voltin, edhe Voltin.